Tëre ju përshëndet gjithve, ju falenderoj për këtë pjesë marje edhe gjithë praneshmit të veçantisë duke fillu për institucioneve komunale, kryetarin, zërën drejtorin regional, kryetarin gjykatës, por shumë e rëndësishme o gjithë qytetarët e Letnicës, se hapja kësaj zyre, cila do të bëhet sot, edhe dy zyreve tjera, në Goshicë dhe në Zhiti, cila do të hapën netën ditë, janë një kontribut edhe një preferim i policisë me qytetarë. Kjo bëhet edhe në kuadrët metodologjisë e rejtë punës, e cila metodologji e ka qëllimin që kemi sa më afër qytetarit, t'i marmi gjitha to ankesa, gjitha to kërkesa, t'i adresojmë në adresa ku duhet t'jen edhe kështu të zhvillohet bashkëpunimi dhe me një bashkëpunim të mirë fjellët dhe të sinqert t'i kemi edhe rezultatet më të mira se kërket që është sigurisë. Nuk isha me zgjatën, por fillimisht ju uroj gjithë qytetarëve hapjen e kësoj zyre kontaktuese këtu në fshatin e juaj, edhe juftoj gjithëve që të bashkëpunoni me policë që do të jenë këtu. Personi përgjegjës për sektorin e juaj do të jetë rreshteri Isak Dema, së bashku me zyrtarët policor, edhe përgjithshka mundi të kontaktoni ato dhe drejt për drejt do të jetë numri kontaktuesi telefonit i tij këtu, por edhe të vinin në zyrën kontaktuese të paraqitni rastet e juaja, po edhe nevojat e juaja. Besoj që kjo zyre do të ndihmoj edhe në ofrimin e sigurisë më të madhe për lokalitetin e juaj, por edhe ngritjen e bashkëpunimit, cili bashkëpunim edhe deri tash nuk ka munguar. Ju uroj edhe ju dëshiroj gjitha të mirat sa i përket anës bashkëpunimit, po edhe njëtën kuën gjitha sferat e jetës. Ju faleminderit edhe një herë tash kisha më dhënë fjalën kryetarit të komunës në fjalë të rast. Faleminderit komandant. Nderuar qytetar Letnicës me rrethin, i nderuar komandant i stacionit policor në Veti, zëvendës komandant i policisë regjionale, kryetori i gjyqit, kryetori i fshatit Letnicë, shumë i respektuar i famulltori i Letnicës, edhe jo pjesëmarrës nderuar kësaj dote për neve tepër të rëndësishme, jashtëzakonisht për shkak se kjo ofrojmë shërbime të qytetarët, të ofrojmë sigurinë të qytetarëve në këtë rast Letnicës, po jo vetëm të Letnicës, edhe të Goshicës me rrethin, edhe të Zhitinjës. Për mua ka qenë vërtet një bashkëpunim të solid dhe i shkëlqyeshëm si kurator me komandantin e policisë edhe me të tjerët në kuptimin horizontal për me ofru siguri qytetarëve, sigurin bashkësi, si pequim në këtë rast, po edhe shërbimet e tjera, ju e dini që në Letnicë është funksionalizuar ambulanta, ta është zvoni, është të rifunksionalizuar mund themi, me veprimin që kemi bënë të jetë mirë, dhe edhe shërbimet shëndetësore keni i këto ofër, pa i keni edhe sigurin edhe policin bashkësi që nga sëtë këto ofër. Pra ndaj kjo më gëzën pa mos, dhe thamë se institucionet pa ndërhyrje po bashkëpunojnë të jetë mirë, në vitinje kam fjollën, sekretori i komunës janë te për i kënoshën që me gjyqin, me policien, edhe me instancët e tjera, po edhe me famullien, edhe me këshillat e shokmeve, po bashkëpunojnë në gështë, këtë kjo në interes qytetarë dhe në shërbim për qytetarë. Pra ndaj unë ju urej për këtë zyre, ju dëshërej shëndet, ju dëshërej sigurit plët, po edhe policijës, edhe i falenderej, po edhe i dëshërej punë në borë, në rujtje në sigurijës për qytetarë të komunës tërën. Falenderej shumë për angazhimin që duke bunë për çdo ditë që vërtet është jetë sepora. Ekziston një bashkëpunim i shkëlqyeshëm vit në horizontale në vitin dhe po i them se nëse vazhdojmë kështu, atëherë pa merak për sigurinë e juve do të jeni, po edhe për shërbimet e tjera që do të kujdesemi. Ne nuk do të mbarojmë me kaq, do të vazhdojmë të punojmë në infrastrukturë, në aspektet e tjera që ata kemi premtuar që janë interes qytetarëve. Ju falenderoj të gjithëve edhe për prezencën. E falenderoj për fjallën e rastit kryetarin edhe deshta me sen modest edhe mës me përmend, por e blin me përmendën se me kontributin e tina dhe u adaptu kjo zyre, qësisht komunës, po iniciativën që në gjithë bëjtë përbash, edhe aty vlin një thekë si veçan të falenderoj. Unë e eftoj edhe zanën drejtorin për një fjallë e rastit. Unë kolonel Shaban Aziz. Falenderes, unë vetëm dua ti përgëzoj komunën edhe policinë edhe fshatartë e këti lokalitetit për hapjen e kësoj zyre, e cila shpresoj se do të kryjnë misionin e saj për qëllimin për cilin është hapë. I ftoj gjithë qytetarët që të kenë bashkëpunim të afërt me rështerin, i cili do të jetë përgjegjës këtu. Edhe njëherë ju siguroj që për krahje e policisë Kosovës,
për gjitha problemet, qenë për policinë apo nuk qenë për policinë, nuk do të mungojnë. Shpresoj që gjithë ata qytetarë që janë nevojë do ta dinë tash adresën. Edhe pastaj policia sigurisht se do t'i drejton gjitha problemet dhe gjitha brengat edhe kërkesat e qytetarëve. Faleminderit. Faleminderit zonë. Besoj që nështë edhe pak po të i kaluan me këto fjalime, po e shot arsyshme pasi bon për qytetarë këto, t'japi edhe një fjallë të rastit administratorit, Shin Gjoni. Përshëndetje për të gjithë, i falenderojnë kryetorin e komunës, komandantin, të komandantit rajonal, edhe gjithë juve të shajnë të morë pjesë në këtë të bimë. I falenderojnë të gjithë se këtu kemi pas nevoj me pas një zyre për kontaktuese për të gjithë, sidomos për pakisat krahote, se janë të moshuar, nuk mundë me shku për çdo send, për çdo rast, me lajmëru në breng të vetën. Ka pas nevojë për shëndes të gjithëve këto, i falenderoj gjitha strukturat komunale edhe policinë e Kosovës. Faleminderit administrator, pasi edhe vetë lokaliteti është multietnik, unë eftoj edhe profesorin nga komuniteti kroat Frog Gjokic, ta me fjallë. E ti që nështë pak ka problem, po besoj që kejtë e kuptojnë. Dhe falujë se... Jo, për... Se zimë organima bezbednosti, policija, narod, odavno smo tražili evo, podstane se, pošto prije je bilo. I hvala vam mnogo što ste nam pružili priliku i želim slušaj tako i zahvaljujući gospodina predsjednika dok u stvari kako je došlo malo se poboljšalo, ne malo po 95% od strane komanda, i to, izvinite, pošto sam malo... Velika falnost od strane Hrvata, Albanaca, svi da budemo ujedinjeni, svi. Hvala vam. Hvala mi gdje. Hvala ta prosvendeta, ako to ne čuđete. E dimi që shpeshere dhe institucionet fetare kanë donë kontributin e vetë edhe në këtë rast në pasur në bashkëpunim edhe me përfaqësuesin e kishës pranë fshatit juaj, por në njëjtën kohë edhe me përfaqësuesin e fshatit e fshatrave tjera duke u firmuar edhe Binçën edhe tjerat, por e kisha mbështuar për një fjalë të rastit që e vinë. Edhe në bashkëndita këti për kësaj dhurate kisha me qutën dhe këti afrimit pozicisë tonë me qytetarët, se thot një proverbë ose një fjallë e urë të poplit, cila orë është ma mirë që është mas afni. Pra ndaj të ashena këtë bashkë, edhe pse nga ka mungu bashkëpunimi me policinë, i falendroj kryetarën e komunës, zotre Sokol Halitin, komandantin tonë, kolonelin, kryetarën e gjyqe dhe gjedhe, dhe dëshiroj gjedhe sukses, bashkëpunim të mirë, me pak probleme, se e pash me probleme, por probleme do t'i zjedhë me bashkarisht, ashtë si e kërkon edhe Zotit edhe njerëzve. Pra ndaj i dëshiroj bekimin e Zotit dhe punë mbarë policisë dhe gjithë institucioneve tona komunale, por edhe mbarë punë. Pasë një ide më lindi tash këtu për këtu, në eftoj rështirin i stakin së bashku me këtu tri vajzat dhe me këtë djallin që dalin këtu, në i thot dy fjallë edhe tjenë si qytetarë të parë që pohin në zyrën kontaktu se pikrështë këta 4-3. Përshëndes të gjithëve, prasëm më zënë fakti që e hapëm këqirën e re këto, dhe t'jem ofër me ju, si që këna qenë dhere me tashti, bashkëpunimi që dhëtë më në gënë, dhe t'jem këto, sërë që këka nevojë mërë po, vizitet dhe kje matë shpeshtë dhe kjo zyre është që kjo ju dhëtë
probleme që keni brengat, do të vini këto, ne do të përcjellim brengat e juve dhe do të mirëm me juve, ashtu si që paraqet edhe ligji dhe do të jem gjithmonë dhe presim bashkëpunim nga ana e juve. Faleminderit. Ju falenderoj gjithëve të pranishme. Këto nuk kemi shafur, kjo funksionalizuhet edhe që ndërën tashmë këto së kisha e bongore. Vesh Siguria i ka vitë të vendbanim edhe zhvendim. Ja,
Ajde, Kato! Interessante, porque há baguio problema com o professor. Só que não consigo.